profesor, për herë kënaqësi, e nderuar që jemi bashkë për të folur sigurisht këtë radhë marë shkas nga botimi juaj më i fundit, po biseda do e mos që do ketë pika lidhje me të, por do tjetë gjithsesi shumë e gjerë se kaq. Faleminderit për ftesën tënde në studion tënde dhe gjithmonë me kënaqësi Anisa. Është një temë delikate ajo për cilën do të flasim edhe për të cilës në fakt do të rezatojmë sa mendimet të tjera. Flasim për Erosin, na thërret gjithmonë antikiteti. Pse është kaq e rëndësishme në mendimin e shekullit tonë, shekullit 21, që të rikthehemi antikitetit? Çfarë gjejmë aty tek antikiteti, tek këto konceptet bazë që kanë sjellë revolucion në fakt në disa drejtime sociale, shoqërore, kulturore? Po, ke shumë të drejtë, është në dy plane, është në planin universal dhe pastaj për vendin tonë. Dhe unë do t'a filloj nga kjo e dyta, pse është e rëndësishme për vendin tonë edhe për kulturën tonë, për arsyen se unë kam mendimin që kultura moderne shqiptare ka kaluar në tre etapa. Është etapa tre etapa në të themi në duke filluar nga vitet 20 mbas pavarësisë, vitet 30 deri në ardhjen vitin 44 të komunizmit. Në këtë periudhë të parë, karakterizimi është që autorët të ndryshëm shqiptar i referohen kulturës botërore. I referohen, me thënë të drejtë, po pak shkarzi. Ti e ndjen që ata e kanë aromën e kulturës. Por jo thelbin e saj. Por nuk e kanë me referencë, nuk e kanë detajuar, nuk e kanë analitike, nuk e kanë të ardhur nga një shkollë shqiptare. Ndofta dhe gjendja e publikut shqiptar në atë kohë ishte e tillë që nuk i lejonte të zhvilloheshin. Ta zëm, ku diun, kemi të me gjeni referenca të indirekte ndaj Nietzsche-s, kemi Branko Mirxhani në referenca të Descartes, që në fakt ka dhe përkthime, ka dhe referenca, po referencat kufizuara, kemi të gjerëfishta një lloj platonizmi të botës së zanave që qëndrojnë si fuqi hyjnore, një lloj zotash, por janë shumë të kufizuara. Janë të kufizuara ndofta dhe për komunikimin disi të bazuar në fate individuale të këtyre urave të komunikimit me Evropën perëndimore, me kulturën. Desha të them edhe me bazat e kësaj kulture perëndimore, që duam s'duam ne, është judeo greko-romake. Dhe bota shqiptare në këto vite e ka pasur pak vështirë të kthehet kulturës judaike, kulturës greke, të vjetër, antike, helene, edhe romake. Dihet pastaj nga 44-a në 90-ën kishim një izolim, këto referenca ishin fare. Ndërkohë në këto 30 vjet postkomunizëm, bota e tregut çfarë ka bërë? Bota e tregut ka bërë që përkthimet bazike nga kultura e thellë, filozofike, mitologjike, artistike, sigurisht kur nuk gjeni një publik të gjerë nuk botohen. Nga kjo pikpamje, unë mendoj që ne kemi një problem të madh. Çfarë problem të madh? Ne kemi lënë kulturën shqiptare disi në ajër, sikur ka ardhur nga asgjëja ose ka ardhur nga vetvetja, dhe kërkojmë rrënjët tona të kulturës sonë te kultura jonë dhe thellohemi vetëm në shkojmë deri në botën pelasgjike, po të duash ti edhe tek gjetjet në linë, në liqenin e Pogradecit, ato orrit, ta quajmë si duam, ku diun, mira vjet përpara, s'është keq, shumë mirë, po është një kërkim brenda vetvetes. Ndërkohë kultura nuk hapet kështu. Kultura hapet me rrezatim, kultura është një kulturë globale dhe brenda saj lulzon. E dyta është që sot në perëndim, sot në fakt është që nga shekulli i 16 që nga bota e Firenzës, bota
e perëndimit romak që i kthehet botës greke, ja? Po dhe sot i kthehet. Por duke u kthyer botës greke antike, filozofisë, artit, mitologjisë, në fakt çfarë bëhen? Disa probleme që kanë të bëjnë me njeriun, me shkencën, me kozmosin, me hapsirën, me psikologjinë, me mënyrën se si realizohet njohja. Kultura e sotme europiane ripërpunon konceptet e vetat të sotme, duke ju kthyer të kaluarës antike, greko-romake, judaike, madje, përpunon konceptet sotme, thellon konceptet e vetat sotme. Pra, këtë ur, kalimi, nga e sotme e te e kaluara, është dinamika e sotme e kulturës evropiane. Në qoftë se kultura shqiptare nuk futet në këtë dinamik. Pra, nuk hynë dhe ajo në rishikimin e koncepteve që përdorë sot, pikërisht në përmjet një rimarje të originave tyre, nuk e kupton në konceptin. Nuk e kupton, unë të marrë një shembull, të themi ne demokraci. Demokraci përdoret pa fund. Pushteti popullit përkthyer në... Po, në fakt, demokracia ka një rrënjë, ka një origjinë, e cila nuk është e tillë që të themi se demokracia sot është njësoj me demokracinë e 2400 vjetëve përpara, kur ajo u ngjiz si koncept. Ç'është demokracia përfaqësuese, ç'është ajo jo përfaqësuese, ç'është demokracia që realizohet me anë të pushtetit drejt për drejt, me anë të referendumeve, të gjitha këto, për shembull janë trajtuar nga Aristoteli dhe themelin e kanë te Aristoteli në Evropë. Çfarë bëjnë mendimtarët e sotëm evropian? I kthehen dhe diskutojnë origjinën e Aristotelit. Në qoftë se ne nuk e bëjmë këtë proces, ne nuk mund të integrohemi me kulturën evropiane sot. Pra, unë të përgjigjem pyetjes tuaj është që kthimi te traditat ne na bëjnë të kuptojmë më mirë kulturën e sotme evropiane, e cila rigjallërohet, ka dinamikën e vet pikërisht nëpërmjet rimarjes së traditave, sidomos judeo elene romake. Duam, nuk duam ne. Dhe për ta vazhduar në fakt, ju për të çuar përpara disa ide qendrore të botimit tuaj, që në fakt mua më duket më shumë se sa një libër, më duket një mbledhje mendimesh për të çuar në debate të cilat janë shumë të rëndësishme, që duhet të jenë absolutisht prezente në peizazhin shkencor të Shqipërisë. Të gjithë ju e filloni o e përqëndroni tek gostia. Ç'është kjo gosti? Nëse do ta nxjerrim pak nga, po themi, shkenca për shkencë, për ta bërë pak më të kuptueshme për ata që po na ndjekin. Mbase për t'i shtyrë ata të shkojnë dhe të kërkojnë pak pikërisht të rrënjët, të cilat janë të rëndësishme për të kuptuar, ë? Anisa, ti ke shumë të drejtë. Një nga përpjekjet e sotme, një nga përpjekjet më madhore që duhet të ketë një autor në konceptin tim, është si të bëj në momentin kur lexuesi shqiptar ka një marrëdhënie pak të ftohtë me librin, si të bëj që këtë marrëdhënie ta ngrojë. Unë jam nga ata autorë që këtë e kam në strategjitë e mia. Si e realizoj, mirë apo keq, kjo është çështje tjetër. Por çfarë duhet të them unë? Duhet të them që nganjëherë edhe struktura, edhe përmbajtja e librit varet nga kjo politikë e autorit për të thënë, nuk është fjala se si shkruaj unë. Fjala është sa çoj te publiku. Se unë mund të bëj një libër 500 faqe, ta lë aty në raft, të mos shkojë te lexuesi dhe të kënaqem me veten time, një lloj narcizmi. Që shiko, unë e kam bërë këtë, po cili është produkti jot, cili është ndikimi jot. Tani, çfarë duhet të them? Duhet të them që një nga ato teknika është që unë kam dashur të bëj një libër i cili të ketë një lëndë shumë të përqendruar. Një lëndë të përqendruar dhe një lëndë konkrete. Dhe kam gjetur një libër të Platonit, që është libri Gostia, në gjuhën e lashtë greke Simpozio, e kam përkthyer Gostia, edhe në perëndimin evropian kështu është përkthyer, Banketi, Gostia, kështu pak a shumë, dhe
e kam gjetur këtë si një gjetje të formës, si një gjetje, ta themi dhe artistike, po dhe teknike. Pse? Sepse Platoni në këtë libër, që e ka quajtur Gostia, vë në sken, vërtet një gosti, një dark, ku mblidhen intelektual shumë të njohur të Athinës, djemë të ri, dhe mblidhen aty për të festuar. Atje vjen dhe Sokrati. Sokrati sigurisht vjen paftuar. Pse e ndërton Platoni në këtë mënyrë? Sepse Sokrati është aq i madh, se s'ka nevojë të ftojë njerëj. Gjithë dyert janë të hapura për të. Të vi ai, do të thotë që është nder. Nuk është nder të aftosh, nder është që ai të vijë paftuar. Pra, trajtohet tema që ata zgjedhin, thonë, sot ne në dark nuk do pim verë. Do jemi esur. Do rim gjithë natën zgjuar, po të diskutojmë për një çështje dhe njëri propozon çështjen e erosit. Që do të thotë, një tematika unë mendoj shumë interesante për publikun, sidomos për të rinjtë, erosi, dashuria. Unë nuk di për një qenie njerëzore, nëse ka ndonjë gjë personale më të rëndësishme sa kjo. Pa të jeta humbet gjithë bukurinë, pa të nuk mund të kesh asnjë miqësi, se erosi nuk është vetëm nuk është thjesht jeta seksuale. Pa të s'ka familje, pa të s'ka kom, pa të s'ka drejtësi, pa të s'ka asgjë. Por edhe në jetën personale. E dyta, lënda është shumë e koncentruar. Gjithë gjë ndodh brenda një darke, brenda 5 orësh. Pak orësh. E treta ka formën e një drame. Ata dialogojnë me njëri tjetrin. Dhe dialogojnë me sjuarsi, me hedhje, me pritje, me lavdërim të njëri tjetrit, për dhe me një kritik, kritika të forta. Pra, si të thuash, kjo më ka bërë ta marë. Unë për ju them një gjë, për ofi një sekret. Në fakt, unë për çështjen, ajo që më intereson mua këto 2-3 vjetë të fundit dhe besoj se kam arritur në fund të punës time, jo në fund të shterimit, po të punës aj sa mund të bëj unë, është analiza e mitit të Adamit dhe të Evës. Dhe në këtë analizë të këti miti që është që në Biblën e vjetër, në Gjenezë, janë në paragrafet e parë, që kanë të bëjnë me krijimin e njeriut, që kanë të bëjnë me atë që ç'është njeriu, që kanë të bëjnë me atë se ç'është marrëdhënia gjinore në shoqëri, gjërat më kapitale të shoqërisë, që unë dua t'i trajtoj, dhe për trajtuar këtë mit, mua më është dashur studioj çka thën bota greke Elena për këtë, çka thën bota romake, çka thën neoplatonianët në shekujt 3, 2, 3, 4, pas e rëson. Çka thënë Mesjeta? Edhe vazhdojnë deri ditën e sotme. Tashi, e kam unë kollaj të bëj një libër ku të jetë një libër 2000 faqe, ku të trajtoj 30, 40, 50 autorë të mëdhenjë, që ta fus lexuesin në një labirint të mos dali kur. Tashi, çfarë bëj unë? Unë sakrifikoj punën time, sakrifikoj emrin tim, sakrifikoj kohën time, në vite të tëra pune, jashtë asaj për cilën unë paguem. Unë jam pedagog, jam mësues, jam profesor. Dhe çfarë bëj? Nga ajo zgjedh vetëm një gjë, këtë gostin për të futur një problematik të caktuar, filozofike dhe sociale, pikërisht që këtë gosti t'ia jap të gostisë në një farë mënyrë opinionin publik. Pra është një teknik e cila, të cilën lexuesi nuk e di. Se çfarë sakrifikon autori duke ardhur me këtë. E dyta dhe e fundit që duhet të them, ti ke shumë të drejtë thua që janë disa mendime, pse? Sepse thelbi aty mund të shkojë dhe probleme shumë të rënda të sot me shumë komplete. Transseksualizmi, transgjinia, marrëdhëniet seksuale ndryshe, por unë s'kam dashur vetë të shtym tetë. Pse? E para se ato kërkojnë një përqasje sociologike dhe psikologike të fortë. Pra kërkojnë analiza shkencore në një rafsh tjetër që unë si kam bërë se s'më kanë interesuar. Një. E dyta, po të hapa të probleme, do kisha ndrojtjen se të tërë këto konceptime filozofike të tjera mbi erosin, do mbisnin dhe gjithë publiku do të sulej të këqëshet e transgjinis, prindi një, prindi dy, e tërë me radhë, dhe çdo bënte, unë do futësha në debatin e ditës. Nuk ka qënë këj qëllimi im. Qëllimi im ka qënë
ta pizkoj pak të çështje, duke thënë se kjo çështje filozofikisht është trajtuar në antikitet, por të mos hyj brenda atje, të ndaloj aty, pavarësisht se un kam mendimet e mia për gjithë këto, siç ka çdo njeri, por duhet më treguaj ndershëm si kërkues, atje ku un s'kam bër kërkime, un ndalem. Kjo është teknika. Janë, e miqtat të ndalemi tek Erosi, që është thelbi i asaj që u donit trajtoni. Pse na vinë mendime kaq të rëndësishme nga kjo bota antike sot, për të na thënë sot çfarë në fakt, kur vjen fjala, ti lëm jashtë këto debatet e ditës, gjithashtu janë të rëndësishme pa diskutim. Po, pse na vjen në ndim, po themi, ky moment i antikitetit, këto vepra, këta autor, ajo që ka ndodhur aty, ajo që është shkruar, ajo që është përcjell, ajo dije, për të kuptuar pak më shumë edhe ndoshta për të ndërgjegjësuar ne për raportin që do duhet të ketë jeta jonë me të. Shumë e qartë, shumë e rëndësishme. Shiko, Anisa, të marrë një shembull, është një njerëz që mëson të vozisë me veturë. Në momentin e fillimit, kur ai fillon mëson ç'është ndrimi shpejtësive, ç'është frenimi, ç'është kthesa, ç'është manipulimi i timonit, ç'është parja e pasqyrave, ai ka një ritm më të madh. Pastaj me kalimin e kohës, çfarë bën ai? Ai aplikon ato, i perfeksionon. Po themelin e ka në fillim. Kështu është puna edhe me kulturën. Edhe me botën greko-romake, judaike, po duash edhe me botën hindu, edhe me këtë botë të lashta, se botët e lashta nuk janë vetëm greko-romake, këto janë më të vona, po të marim qytetrimet e Mesopotamisë, dhe atje ka mësime të jashtëzakonshme, të jashtëzakonshme, po të shikosh tekstet e Vedave të stër lashta, që unë kam interes për t'i parë, aty ka gjëra filozofie të jashtëzakonshme. Çfarë duhet të them? Origjina? Pra, kthimi në origjinë, ty të çon tek disa thelbe shumë të rëndësishme. Pikërisht sepse është origjina. Një nën që lind një fëmijë, fiton përvojën e parë, lind fëmijën e dytë, po ajo përvojë e parë është ajo që ripunohet. Nuk mundesh dot të dalësh ndaj nga ajo. Nga kjo pikpamje unë them që ka një rëndësi të madhe. Tani po të shikosh Erosin, teza ime në këtë libër është që me një gjuhë sa më të thjeshtë, po pa vulgarizuar, të tregoj që aty ka disa probleme filozofike. Për shembull, këtë zëm, është një problem filozofik shumë i madh. Cili është problem filozofik shumë i madh? Raporti i asaj që do me atë që quan e bukur. Është një objekt i bukur dhe pastaj ti e do, apo është një objekt që ti e do dhe ai duket i bukur? Në jetën e përditshme, njeriu nuk e mendon këtë. Po njeriu në filozofi, i cili e di se në shekuj të caktuar dhe për një kohë të gjatë mendje të mëdha të njerëzimit janë marrë me këtë raport që është. Raporti po. Domethënë, në fillim është një objekt i bukur dhe unë e dua, apo unë e dua dhe pastaj më duket i bukur. Pra të bukurën unë e prodhoj nga brenda jashtë, apo e bukra estetike më vjen nga jashtë brenda. Kjo është jashtëzakonshme kjo. Problemi i jashtëzakonshëm. Duket sikur s'ka lidhje me jetën e përditshme. Po thash, një njeri që punon filozofi, kur shikon si diskutojnë njerëzit, e dallon më njëherë të jetën e përditshme. Në jetën e përditshme. Në jetën e përditshme, po të shikosh bisedat, njerëzit të zakonshëm, në hallën e tyre të përditshme, në mënyrën se si e kanë ndërtuar jetën, çdo gjë që i intereson, e quajnë të bukur. Dhe ti thua, po si ishte mundur që nuk e dallon që i duket e bukur se ka interes për të? Si ishte mundur që e glorifikon, po mbrapa saj fshihet një interes që mund të jetë shumë normal? Këtë e keni jetën politike. Shiko ligjërimin e politikanëve, çdo gjë që i intereson në një politikë të caktuar glorifikohet. E keni gazetari, e keni media. Gjej një media që të mbajë një qëndrim kritik që vjen kundërshtim me linjën editoriale kryesore të medias. E pamundur. Pse janë zhytur në këtë gjë?
ajo që unë dua është dhe e bukur. Filozofia thotë, kujdes, të duket e bukur se e do. Është një moment emancipimi jashtëzakonshëm. Nuk ka të bëj vetëm me... nuk ka të bëj vetëm me jetën dashurore, jetën erotike. Ka të bëj dhe me të. Ka të bëj dhe me jetën familje. Në marrëdhënien e burrit me gruan, të dashurit me të dashurën, atë dashurës me të dashurën, marrëdhëniet miqësore, tërmëra. Por gjithsesi ka të bëj me qëndrimin e, si të themi, e njeriu ndaj jetës. Të marrë një shembull tjetër, atje thuhet në një vend caktuar, ndërhyn njëri nga këta intelektualët, nëse nuk gaboj Agatoni, që ishte i zoti shtëpisë, dramaturgi asaj kohe, dhe thot, një minutë, thot, ne po diskutojmë për Erosin, thot, po Erosi ka kuptimet ndryshme. Nuk ka të njëjtën kuptim. Ndale ty. Është raporti i fjalës me vendimin. Shpeshherë të shikon në debatet, grinden që ky koncept është kështu apo ashtu. Në fakt, grinden për fjalën. Pse? Sepse fjala ka disa kuptime, secili merr njërin kuptim të fjalës që i intereson, dhe grinden kot më kot. Sepse duhet njëri i thotë, zotrinj, zonja, këtu nuk është problemi te fjala. Këtu është problemi te kuptimi që ka fjala. Secili nga ju ka marr një kuptim të ndryshëm nga tjetri për fjalën dhe e gjithë divergjenca juaj është bazuar në një ngatres logjike. Pra ka të bëj me arsyetimin e përditshëm. Të qëllimt ose nga njëherë dhe edhe inkonshient. Po këtu vim tek një problem i madh i gjusis. I gjusis, pse i gjusis? I gjusis, sepse shikoni fjalorët shqiptar. Fjalorët shqiptar gjërmojnë fjalën. Dhe japin për fjalën si të thuash kuptime të cilat mund të japin dhe disa kuptime për të njëjtën fjalë, por këto kuptime për të njëjtën fjalë i japin sikur janë të vlefshme për të gjithë përdorusit. S'është e vërtetë. Filozofia këtu na mëson dhe këtu diskutimin filozofik gjatë asaj gostie, po dhe në veprat tjera të Platonit, na tregon, çfarë ne tregon? Përdorusi fjalës mund të tërheqë vetëm një kuptim të asaj fjale. Të tjerë kanë kuptime të tjera. Që do të thotë ne kemi një polivalencë kuptimore të fjalës. Si do të ndërtoj fjalorin? Si do të ndërtoj tekstet e gjimnazit? Si do të ndërtoj mendimin? Po që kosh tekstet tona të shkollës janë ndërtuar me atë fjala ka vetëm një kuptim dhe gjithë nxënësit shkojnë drejt atij kuptimi në mënyrë totalitare, që është totalitarizmi në mendim, në logjik. Dhe këtu vim tek problemi. Do ndërtojmë një njerëz që logjikon në një mënyrë të ngurtë, vetëm unilaterale, në një drejtim, atje ku ai e merr kuptimin e fjalës, apo do ndërtojmë një njerëz siç bën bota e sotme perëndimore, siç është Evropa e sotme, e cila e mëson njeriu, shiko, në shoqëri ka shumë logjika. Dhe duke pasur shumë logjika, logjika ime është e drejtë dhe e vërtet për mua, por unë duhet mësojmë të dialogoj me tjetrin. Është dialogu në shoqëri. Dialogu në shoqëri, të mësosh dialogu në shoqëri, do thot të urysh tensionet në shoqëri, të forcosh shoqërin, të rrisësh unitetin e shoqërisë. Prandaj ka rëndësi të madhe. Në fakt do të ndalemi me që jemi në këtë pikë për të folur për një çështje shumë të rëndësishme që unë e kisha para për ta diskutuar bashkë. Pikërisht për këtë çështje në shkollës, lidhjes, rinis, mendimit, dijes që ata marrin në fazat ndryshme. Ne jemi mësuar, profesor, shpesh herë që një farë kuptimi akuzojmë edhe pathonjësa të rinjtë e sotëm se janë jo të formuar mirë, se janë të painteresuar, etj. Duket sikur ky lloj parashtrimi i tezave tuaja na çon dhe njëherë të kthehemi në fakt janë të rinjt të cilët nuk janë të interesuar, apo është pikërisht ky lloj sistemi prej nga vinë dhe i ndërtuar sigurisht në disa dhjetra vjeçare që i detyrojnë të rinjt pikërisht të mos i kenë këto çelësa, të mos kenë dije, të jenë larg filozofisë, të mos kenë lexuar asgjë nga antikiteti, të mos kuptojnë
edhe rjedhimisht, edhe të mos kenë ndoshta mekanizma dhe instrumentat e duhur për të menduar si që duhet, për të logikuar si që duhet, për të reaguar si që duhet. Unë jam një, po, unë jam pedagog dhe në eksperiencën time prej vitesh e vitesh e vitesh, di një gjë. Vinë studentët në vitet e parë, mas kanë maruar maturën, dhe kanë filluar të punoj me ta. Sigurisht më bëja një punë më të mirë, nuk gjykoj se kam bërë perfektin, po kam punuar me zemër edhe me përkushtim. Rezultati është tjetër gjë. Çka kanë vënë? Kanë vënë që ata avancojnë shpejt. Dhe duhet afërsisht një vit e gjysmë që ata të rekuperojnë të paktën të futen në një logjik ndryshe. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që atyre nuk i mungon arsye, nuk i mungon logjika, nuk i mungon vullneti, nuk i mungon inteligjenca, dhe për mua ata janë fare në rregull. Cili është problemi atëherë? Kam hedhur hipotezën, problemi janë tekstet, programet edhe pedagogjia në shkollë. Dhe këtu kam pasur rast që të njoft studime, që edhe kam marrë pjesë vetë si drejtues, këshilltar shkencor, dhe kam marrë tekstet. Po bëj erë pas erë edhe anketa me studentët. Dhe për shembull kam pyetur, në lëndën e historisë, në gjithë historitë që keni bërë, a ka ndodhur një herë që të keni një tekst, apo të keni një mësim, ku në tekst të thuhet, shiko, kjo ngjarje historike është kështu, por mund të jetë edhe kështu. Kjo ngjarje historike për këtë pjesë të publikut interpretohet në këtë mënyrë, por për këtë pjesë tjetër të publikut interpretohet në mënyrë tjetër. Burime alternative. Po. Dhe interpretime alternative. Për këtë ngjarje historike, në kohën kur kjo ngjarje ka ndodhur, kanë menduar kështu, po një shekull më vonë është menduar ndryshe. Apo tjetër, që nëse kemi një ngjarje historike, autori ka thënë, shiko, unë autori tekstit, unë me kërkimet e mia kam arritur deri këtu. Po më tej se këta, unë nuk di më. Fillojnë qeshin. Pse? Sepse ta e mësuar me atë që quhet dije absolute. Një logjik, një dije, një interpretim, një dhënë, dhe me tekste me një faqe gjysëm. Imagjino ti të trajtosh revolucionin anglez, Cromwellin, në një faqe. Revolucionin francez 1789 me gjysmë faqe apo me një faqe gjysmë. Edhe kaq mbarove. Dhe çfarë bën nxënës si shkret? I mëson këto përgjithë, i mëson përmendësh, fotokopion me sy dhe me forcën e kujtesës që ka rinia tekstin, i riprodhon për provim, merr 10 në provim, mbas 3 muajsh ato janë mbaruara. Dhe vjen, nuk di asgjë. Kjo do të thotë duhet ndryuar koncepti, duhet ndryuar metoda, duhet ndryuar pa fund gjëra, për ndryshe nuk kemi gjë. Dhe këtu vim edhe në konceptet, sidomos në konceptet filozofike, ti ndofta nuk e di, po si vjet në degën e filozofisë së Universitetit Tiranës, janë regjistruar vetëm 6 student. 6 student. Imagino se në çfarë situatën e jemi, dhe hajtë të bëjmë tashi një krahasim me vendet e tjera të Ballkanit, të bëjmë krahasim me mos shkoj te Greqia, mos shkoj te Italia, po se po shkova në Evropë pastaj, nuk mund të matem dot me asgjë. Është një problem, është një problem shumë i madh. U duke sigurisht e pak jashtë teme, por në fakt ishte krejt brenda teme, sepse ajo që ju mendoj unë, pretendoni të ngacmoni për mes qasjeve tila shkencore, janë pikërisht edhe këto gjëra. Pra, se si duhet që instrumenta shkencore në këtë rast, dia shkencore të mund të qarkulloj në mënyrë kapilare për të ndikuar. Ku të duhet të bëheshin këto debate, profesor? Qëfar të duhet ndodhte në këtë mjedisin ton publik, në këtë pejzajin e ati që quhet opinion publik, për t'i diskutuar, qoftë edhe atë numrin 6 të studentëve në filozofi, atë numrin 10 të studentëve hipotetik në matematik. Pra, ku do duhet që këto
shqetësime intelektuale të diskutoheshin dhe jo thjesht të diskutoheshin për të bërzhurm, po për të krijuar mekanizma ndërhyrjeje. Ke dëgjuar ndonjëherë në një diskutim publik të organizuar nga Ministria e Arsimit për një program mësimor? Unë s'kam dëgjuar. Që desha të them, gjë e parë është pushtetare që duhet ta kuptoj këtë gjë. Duhet ta kuptoj politika këtë gjë në radhë parë. Çfarë duhet kuptoj politika? Politika duhet kuptoj atë që thot Sokrati atë dark 2400 vjet përpara. Çfarë thot Sokrati? Sokrati thot që shiko, një shoqëri ku ka dashuri dhe kushtetuta është e mirë. Si është e mundur një... kjo do pyeste dikush, po në fakt. Prandaj unë ftoj të lexoj librin. Lexoj mendimin e Sokratit, jo timin. Por është një tezë e madhe që unë sjell. E botës lashtë. Që do të thot ajo? Do të thot që shoqëria ka një pavarësi ndaj politikës që po të kthehemi te diskutimet, duhet kuptoj pushtetari që një politikan, një ministri, një dikaster, një ministër, sa do i mënqur apo i pa mënqur të jetë, nuk është një burim kulture. Edhe si kur tjetë si individ, duhet evitoj që konceptet veta politike ti projektoj në kulturë, në atë që jepet në shkollë. Po qikosh, kam parë ministre të arsimit, të cilat japin gjykime për cilësinë e tekstave. Themo zotë, po ku e dija jo? Edhe si kur tjetë shumë e ditur në një fushë, nuk mund di tjerat. Pra, këtu fillon që nga momenti parë. Pra, ku fillon ngjizja, vendimarja? Fillon tek bota intelektuale, apo fillon tek pushteti politik? Nëse pushteti politik vendos që do të bëj 1, 2, 3, 4, dhe nga kjo bot intelektuale zgjedh atë që do, atë intelektual që është më servili, për t'i thënë, shiko, do bësh këtë që them unë, këtu pastaj vërtet të është një intelektual që fletë, por është një nga intelektualet i cili ka pranuar të jetë zëdhënës i thjesht i politikës. Unë nuk kam asgjë me politikën. Problemi është që nuk mund të zgjidhë gjithë problemet. Problemi është që duhet të komunikoj, të hapi kapilarët që theti të kulturës të mendimit. Iku kjo. E dyta nuk mund kemi një trup, një personel pedagogik universitar në rang Shqipërie, që si kam 10 student, si kam 100 student, si kam 30 student, si janë student e mirë, si janë student e mirë, unë pagën time e marë, unë rogën time e marë, unë nuk du di për asgjë. Ka ardhë kohë të mbaroj kjo. Nuk është e mundur. Nuk është e mundur, sepse ne jemi para situatave ku bota universitare është në lëkundje të jashtë zakonshme, dhe në lëkundje të jashtëzakonshme, përse, jo për gjëra anësore, problemi është që nuk po vinë student. Nuk po vinë student. Dhe thonë që, pa një minutë, se të rinjtë kanë ikur në emigrim, po unë kam drejtë shtori pyetjen, të rinjtë ikin në emigrim se nuk gjenë kushtet për të arsimuar si duhet këtu? Apo arsimi shqiptar dëmtohet pse ata ikin në emigrim? Se nuk është vetëm njëra, është vetëm tjetra. Pra, e dyta që unë do them, është interesimi substanciali intelektualve që për të fituar ata dhe për të ushtruar zanatin e tyre, duhet dalin publik, duhet luftojnë, duhet të përpiqen për tekstet, për librat, pastaj vinë plot gjërat tjera, për shembull, që nga matja e punës shkencore të një pedagogu. Unë prej kohështem, mos ishte mundur që në matin e punës shkencore, përkthimi i librit mirë filozofi, sociologji, fizik, matematik, të ardhur nga Evropa, ku diun se çfarë, nuk quhet punë shkencore. Po si ishte mundur? Po si kjo ka plot, që do të thotë intelektuali çfarë bën? Intelektualin e shtyn më shumë të bëjë një artikull të botuar në Burundi për ndërmjetën, pse sa ajo revista në Burundi ka një faktor impakti, dhe kur ai thotë, ore të bëj një përkthim të mirë on të një vepre të madhe të mendimit evropian, bëhet apo unë s'ta njoh. Nuk ta njoh. Nuk ta njoh si punë. Pra janë pafund elementë që duhen
duhen reformuar, për ndryshe këtë debat nuk bëhet. Dhe unë po them, është një lloj aventure të shkruash libra të tillë. Është një lloj aventure në momentin e boshllëkut. Po çfarë ndjej unë? Unë ndjej që jo më ka interes. Ka interes sidomos kur gjenden çelësat për të shkuar drejt tematikave që vërtet ju i merrni nga antikiteti dhe sikurse me të drejtat të gjitha rrënjët e të kuptuarit të botës, edhe asaj që na rrethon sot, janë atje tek antikiteti dhe bisedat edhe veprat e tyre. Unë në këtë po themi pjesë të dytë të programit, do doja të ndalesha në disa çështje që ju sigurisht i keni nxjerr si sytha nga libri, po preferuat që ti komunikoni në formën e një diskutimi, debati, një ftesë për një çështje e cila më shumë se sa është aktuale, nuk mund të jetë. Raporti burr-grua, profesor, del sigurisht nga ky botimi juaj, por trajtohet pak më gjerë, edhe do të flasim pak bashkë edhe më gjerë. Si është kjo marrëdhënia burr-grua sot? Si na e referon antikiteti dhe cilat janë, po themi, ekot e kësaj marrëdhënieje në shoqërinë e botës sot, po shqiptare në rast se do duam të jemi pak lokalist. Ka ide shumë të fuqishme që shprehen tek vepra e Platonit Gostia, pra sipas tij që debatohet gjatë asaj darke ku këta intelektual të mëdhenj të antikitetit grek, duke pasur në qendër Sokratin, diskutojnë. Unë kam trajtuar në këtë libër, aq sa kam menduar, që e pare punës kam thënë që bota antike marrëdhënien midis gjinive i trajtonte në një mënyrë të caktuar dhe 10 shekuj mes jetë këto interpretime të botës antike i censuruan. I mbuluan me ideologjinë dogmatike, fetare të asaj kohë të mesjetës, dhe problemi është që ne na erdhë në botën moderne marrëdhëniet burr-grua ashtu si kurse mesjeta i përpunoi ato. Bile unë hedh një ide, që një hipotezë, që në fakt vjen nga një filozof francez, Michel Foucault, që do thot mesjeta duke ndryshuar konceptet e marrëdhënieve burr-grua, ndryshoi dhe ndjeshmërin e seksualitetit njerëzor. Sepse dihet që edhe seksualiteti njerëzor orientohet, formohet mbi bazën e gjithësit të koncepteve, të logikës, kulturës, nuk mund të shkoj për te i saj. Tani, gje e parë, për të ardhë konkretisht, që unë e kam në liber, këta autor, këta intelektual grek, njofin tre sekse, jo dy, e parë njërë. Pra, është mashkulli, është femra, dhe është një seks intermjetëm për ta. Dhe nuk është fjala për trajtime hormonale, as për ndërhyrje kirurgjikale, por ata kanë një lloj liberalizimi të konceptit për seksin dhe pranojnë që midis anatomisë mashkullore dhe femrore ka një anatomi të ndërmjetme që ekziston si e tillë në gjendje natyrore. Po të vish sot, në perëndimin e sotëm, në Evropën e sotme, bëhet një luftë shumë e madhe që janë njerëz të tillë dhe që mund të jenë të rinj, të cilët janë në këtë mënyrë. Dhe nuk kanë pasur të drejtën që të rrëfejnë që anatomikisht ndodhen midis mashkullit dhe femrës. Dhe sot në perëndim, një nga avancimet në të drejtat e njerëzit është që dikush i cili ndodhet në këtë situatë, në këtë kontekst anatomik, të deklarohet i tillë. Që të thotë, më falë një minutë, unë nuk jam as mashkull as femër si ti më kërkon, jam një seks i tretë. Dhe këtu nuk po flas për ideologji, nuk po flas për moshë, po flas për konstatime mjekësore. Për natyrën. Për natyrën, pra. Çështja vjen pastaj më vonë se mbas natyrës, dhe grekët kanë zbuluar natyrën e kësaj, pse? Sepse ishin më liberal se ç'ishte mesjeta. Mesjeta ishte e tillë që, ti si as mashkull as femër, po ti e vepre djallit, të çojnë dru. Të çojnë. Dhe
kulturën e... Po ku është fjala këtu? Këtu është fjala që Europa sotme i ka shtyrë të drejtët e njeriut në ato pika të cilat janë të drejta individuale. Nuk mund të qëndrojmë dhe ne në të drejtat qytetare vetëm në ato të viteve 90. Të drejtat e votës, drejta mos më internoj, drejta të kem një banesën time, të iki nga fshati në qytet. Dakor, po këto u dhan, po s'mjaftojnë këto të shti. Mirë, po të pyesësh njerëzit, dhe ti thuash, "Ç'a janë këto?" Po një minutë, mos sa ishte një minoritet. Është drejta e minoritetit. Sikur është drejta e sjelljes ndryshe seksuale. Po çikosh në shoqërinë tonë, po jo vetëm në shoqërinë tonë, po dhe në Evropë, ndikimet e botës mesjetare kanë qenë shumë të fuqishme edhe për sjelljen seksuale. Që do të thotë, çdo sjellje ndryshe seksuale nga marrëdhënia seksuale e burr-grua konsiderohet vepër e djallit, DJ. Problemi është që grekët e njifnin atë liberalizim antik edhe romakët, që sot lëvizje minoritare luftojnë që për jetën e tyre private, në përqyshmërinë e tyre, pa ngacmuar drejtet e tjerëve të shumicës që të zhvillojnë seksualitetin që ata e konsiderojnë normal, të kenë mundësi të jetojnë jetën e tyre private si që dëshirojnë. Janë që atere këto koncepte. Dhe u zhduken. Unë këtë duhet të rëgojme livrinë. Kujdes, se ca gjëra që na duken sikur u prish bota e sotme. Dalë më dalë se nuk është prishur bota e sotme. Se to kanë qënë. Por në një kulturë që ne kemi mbivendosur në këtë të kaluar, ne jemi ngursuar, disi. Dhe qërë përbëjmë ne? Ne por rizbulojmë njeriun. Me këto të drejta të reja quen, qërë përbëjmë? Rizbulojmë njeriun. Njeriu i cili ndodhet në një shoqëri demokratike me tërë të drejtat e veta. Raporti burr-grua është gjithashtu një nga, po themi, çështjet shumë të rëndësishme që ju e riktheni. Në fakt, sigurisht, bota sot e prej 10 vjeçarësh, nga sa duket gjithmonë, e ka pasur në qendër këtë raportin burr-grua. Në fakt, është esenca e jetës dhe sigurisht që është normale të ketë qenë kështu. Gjithashtu duket sikur momentet caktuara fillon edhe, po themi, fuqizohet burri, gruaja kërkon të marrë terren. Në fakt, çfarë doni ju të thoni kur ndaleni në këtë pikë? Të barazis, në fakt, mund të ketë një lloj barazie burr-grua dhe si mund të jetë ajo në rast se mund të ekzistojë? Duhet të dim që në epoka të ndryshme, unë e them gjithmonë, kur vjen puna që të tërheqësh kulturën e epokave të kaluara, në ditët e sotme duhet të kesh shumë kujdes. Pse? Sepse ajo kulturë e skaluarës, ajo mendimi i skaluarës, ka dhe paragjykimet e skaluarës. Ka dhe reflekton një gjendje të atërshme. Kontekstin e kohës. Kontekstin e kohës. Për shembull, Simone de Beauvoir, që është nga feministët e shekullit 20, thotë, unë i kuptoj shoqëritë e kaluara, të cilat e trajtonin gruan si inferiore. Pse? Sepse ajo inferiore ishte në atë kohë. Po nuk është ky problemi, thotë ajo, me të drejtë, nga ajo e kam mësuar. Problemi është që ajo ishte inferiore si qenie njerëzore, apo ishte inferiore se e kishin lënë inferiore. Për shkak të rrethanave sociale. Për shkak të rrethanave. Prandaj Simone de Beauvoir ka të drejtë këtu kur e thotë këtë gjë. Dhe unë nisem nga kjo metodologji. Për shembull, Platoni me gojën e Sokratit, të Agatonit, të Fedrës, të Eriksimakut, të atyre intelektualëve që ishin në dark, çfarë thotë? A i thot që në një farë mënyre është gruaja që dashuron burin. Dhe buri, thot a i, dashuron dashurin e gruas për të. Po, dashurin e çmendur ka gruaja për burin. Pse, thot, sepse buri ka vlera shpirtërore, ka dijen e ku di unë se çfarë. Këtu kuptohet që ishin paragjykimi i epokës. Po, ashtu ishte në atë kohë. Pse? Sepse burrat Athinas apo Romak kultivoheshin, gratë rinin në shtëpi. Dhe dihet që gruaja pak hutohej nga arsimi, kultura, nga madhështia, nga trimëria, nga oratoria e tërë më radh. Po kjo ishte epokës. Tash unë nuk marr këtë për të thënë që shiko, ta bëjmë edhe ne sot këtu. Pse? Se sot s'është kjo gjendje më. Sot jemi në një situatë
ku për mua, ta zëmë në Shqipëri, gratë janë shumë të ditur asë saburat. Kështë mendimi im, edhe sociologikisht, sëpse ka me vite, me dekada, që në universitete janë vajzat që dominojnë dhe odjenë. Shekundet, nuk është kjo tani. Por që ka? Ka një ide të bukur. Që është ide e bukur që ka Sokrati dhe ata intelektual? Ata thonë që, që të ndërtohet një marrëdhënie e qëndrueshme burr-grua, ata duhet të jenë plotës me njëri tjetrin. Ata duhet të plotësojnë njëri tjetrin dhe kanë përpunuar idenë e çiftit androgin, që do të thotë çifti burr-grua. Pra, nuk mund të jetë një çift ku gruaja për të qenë barabartë me burrin duhet bëhet burr, se burri nuk mund dashuroj një burr ka marrë një grua në këtë rast dhe kundërta që burri bëhet grua dhe gruaja dashuroj një grua sepse ajo ka marrë një burr. Pra, që në kohët e lashta kjo thuhet, që do të thotë që secila nga palët që lidhet në martesë, cila do qoftë ajo, e forcon këtë lidhje nëse ka një plotësim. Dhe ata kanë një gjë të bukur grekët antik. Edhe këta autor të filozofisë greke, me plotësim, nuk e quajnë plotësimin vetëm anatomik, po quajnë plotësimin shpirtëror. Njëri mund të jetë më i fuqishëm në mendime, po gruaja, për shembull, mund të jetë më e fuqishme në vlera shpirtërore. Burri mund të jetë, ku diu, më i ndrojtur, po gruaja mund të jetë më e hedhur. Pra, gjithsesi, teza e kësaj gostisë këtu është në dashuri njeriu kërkon atë që nuk ka. Merre këtë tezë tashti dhe kthehen ditët e sotme për të trajtuar çështjet e emancipimit të familjes shqiptare dhe të çështjet e emancipimit të burrit shqiptar dhe të gruas shqiptare brenda familjes. Kjo tezë do të thotë që secili zhvillon individualitetet e veta dhe nuk është fjala fare për të krijuar uniformizim karakteresh, tipash, sepse kjo nuk mund të qëndrojë. Paktën kjo është urtësia njerëzore prej 2000-3000 vjetës, e ku diun se çfarë, por ajo quhet kërkim i plotësimit të vetvetes. Familja si plotësimi vetvetes. Dhe çfarë na thon ne këta autor Elen që unë trajtoj këtu? Sikurse kanë dhe Romakët, e ka Plutarku, e ka Seneca, e ka në qytetimet të më përpashme. Një familje monogame e ndërtuar mbi bazën e asaj që lidhja të ndërtohet për interes pushteti, për interes paraje, apo për interes pozite sociale, kur nuk mund të ketë brënda lidhjet shëndosh, kur nuk mund të ketë brënda lidhjet sinqert, kur nuk mund të ketë brënda dashuri. Prandaj, ata çfarë bëjnë? Ata alarmojnë rinin dhe thonë, kujdes kur ti kujton se e dashuruar me dikë. Si thot André Bretoni, themelusi surrealizmit në Francë, në vitet 30, ai shumë zhvillon këtë tezë, sa thot, nuk dihet nëse Romeo dhe Julieta janë dashuruar. Pse? Sepse mund ta kanë dashur njëri tjetrin për shkakun se ja u kanë ndaluar. Dhe kanë dashur të kapërzejnë ndalesat. Nuk dihet nëse e kanë dashur vërtet kaq shumë apo kanë dashur të fitojnë lirinë atyre. André Breton, që nuk është do kushdo në Evropë. Çfarë duhet të them? Duhet të them që është mësim i madh. More, pse e dashuron X-in? Vërtet e do apo se ka një interes, se ka një pushtet, ka një para? Nuk është e rastit. Është rritur divorci. Pse është rritur shkalla e divorcit? Dhe e fundit, sepse jemi në minutat e fundit, në fakt pse është rritur divorci? Pra çfarë ka ndodhur në gjithë këtë, themi, zhurmë, nuk është tamam zhurmë, po është një lloj përpëlitje më duket mua e të gjithë këtyre faktorëve që ndikojnë, ju merreni edhe me këtë çështje. Por gjithsesi nuk kam studime shumë të thelluara këtu. Por fillime hipoteza shkam. Fillime hipoteza shkam, duke e parë nga pikpamja filozofike, në një botë ku ushtua presioni paras, interesit material, është shumë e çuditshme dhe shumë e vështirë të thuash që
një pjesë e martesave për interes në momentin që interesi bie prishën. Në një pjesë ku një pjesë e martesave si të thuash janë të tilla ku për shembull Sokrati thotë nuk është gjë thotë dashuria me sy të parë. Edhe fillon e sulmon konceptin e erosit me sy të parë. Pse thotë? Se po u dashurove me sy të parë, dashuron fizikun. Po fizikun e dashuron një herë, dy herë, një vit, dy vit, tre vit, mbaron. Dhe në atë moment thotë, lidhja prishet. Unë nuk e di një pjesë të martesave që bëhen, këtë e di sociologikisht e dim, bëhen të shpejta. Bëhen në njerëz që nuk kanë pasur një kohë për ta njohur veten e tërë me radhë dhe fillojnë shgjënjimet. Ata na thon, thot Sokrati, a jo thot, dashuria do gradualitet thot, pse? Sepse dashuria ushqehet nga vlerat shpirtërore, të cilat njihen në jetë, njihen gradualisht, janë mësime të mëdha. Pra, nisur nga këto, ne mund vim dhe të shpjegojmë botën e sotme edhe shqiptare, si që është kjo i rritjes së divorceve, po, e cila ka në keqe, ka dhe në mirë. Përfunduar me ndëta tona, profesor, në fakt, unë do doja për hirë zvërtetës në këti intervist, jo të regonim librin dhe nuk e bëm, do doja të ngacmonim që njerëzit shkojnë edhe të ledzojnë pa diskutim atë që ju keni shkruar dhe atë se cilës ju jeni referuar për cilë të studim. Ndajmë të njëti mendim, faleminderit. Faleminderit që në ndoqë atë ky ishte programi Unikses së shtunë, do takojmë sërish të shtunën e ardhshme.